Biblioteka në Enfrash rishënon ditën e saj. Biblioteka e qytetit në Enfrashri sot me një aktivitet të rastit ka shënuar ditën e saj. Në ceremoninë e rastit në të cilën morën pjesë zyrtarët e Ministrisë së Kulturës, Rinisë dhe Sportit të komunës dhe menaxherët e bibliotekave të Mitrovicës e Skënderajt. Menaxherja e bibliotekës Advie Maxhuni ka përshëndetur pjesëmarrësit në manifestim, i cili në Voshtri është organizuar për herën e dytë dhe shënon ditën e kësaj biblioteke. Drejtori i Drejtorisë Komunale të Kulturës, Rinisë dhe Sportit, Çamil Sahiti, ka përgëzuar punonjësit e kësaj biblioteke për kremtën e kësaj dite. Biblioteka është tempull i cili ofron mundësitë e fillimit të diturisë dhe si e tillë i duhet një përkujdesje veçantë theksoi ndër të tjera Sahiti. Jemi të përkushtuar për të krijuar hapësira të reja për bibliotekën në mënyrë që të krijojmë kushte më të mira për librin e lexuesin. Ai gjithashtu ka gëzuar lexuesit e kësaj biblioteke duke dhënë lajmin se komuna ka ndarë 5000 euro për ta pasuruar fondin e bibliotekës me tituj të ri të librave. Zyrtari i bibliotekave në Ministrinë e Kulturës, Rinisë e Sportit Ramadan Beshiri ka uruar për ditën e bibliotekës punonësit dhe lexuesit, gjërsa ka përgëzuar institucionet lokale për pasurimin e bibliotekës me tituj të ri të librave. Ne si Ministri Gjermëtan nuk kemi arritur të ndaj mjetë për bibliotekën, kurse në të ardhmen planifikojmë të ndihmojmë, theksoi Beshiri. Puntori i njërës nga biblioteka Sadri Sadriu është pallur puntori më i dalluar, gjërsa Fiona Spanca, lexuesja më e mirë nga sektori i librave për fëmijë.